أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى. Falënderimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm krijuesit të gjithësisë. Paqja, shpëtimi dhe salavatet qofshin mbi më të dashurin ton Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër musliman. Këto ditë që i kaluam, patjetër duhet nalemi që t'ja bëjmë një analizë. Jo vetëm në për xhamia, por edhe për shtëpitë tona, ndejet tona, shoqëritë tona. Nuk bën që këto ditë na kalojnë neve kështu, e neve mos me i pa rezultatet e atyre ditëve. Të kalojnë sikur ka kaluar Bajrami. A mund të krahasohet një gjë e tillë që ne pam këto ditë me ato ditë të festave tona, në ato ditë të ibadeteve tona? Ai që ka sy shnosh, e mendje shnosh, pa dyshim se ishe si duhet. Është një dallim i madh mes asaj çka festojmë na dhe çka festojnë tjerët. A keni dëgjuar që për Bajram është vrarë dikush? Normal që jo. A keni dëgjuar që për Bajram është plagos dikush? Normal që jo. A keni dëgjuar që dikuj për Bajram i shkuan gishtat? Normal që jo. A keni dëgjuar që mas Bajramit e mas zjareteve ndodhen këto aksidente, ato aksidente? Normal që jo. Sepse ne festa tona kur i bëjmë me frikën e Allahu xhelle shanuhu. I bëjmë me respektin e Allahu xhelle shanuhu. Andaj këto nuk ndodhin. E kemi për temë sot një temë interesante. Ëmbëlsira e gjunaheve. Ëmbëlsirën e gjunaheve e dhimbja e ndëshkimeve. Kur kush nuk po thot se gjunahet nuk janë tamla. Kur kush nuk po thot. Sikur mos kishin kanë tilla, edhe njerëzit s'kishin ngajt. Sikur të ishin kanë tillta. Por fundi i tyre është i idhët. Sepse ndëshkimi është i madh. Qoftë në këtë botë, qoftë në botën tjetër. Sepse njerëzit janë mësu, kur ta e bën një gjuna, me njerë të këshyr, në djathë të majtë, mos Allah e pja qënë diçka në kry me njëherë. Nuk është pa tjetër çdo gjë që njeri ju bën këtë botë, Allahu xhelle shanuhu ti hakmiret me njëherë këtu. Për ndryshe, gjithë ato gjunahe i bën njerëzit ditë e natë, as një s'kish mbet këtë tokë. Pa Allahu xhelle shanuhu, për disa i ndëshkon këtu, për disa gjunahe, e për shumë le atje. Por nuk do me thonë se edhe këtu, gjunahet nuk i kanë ato pasojat e veta. Nuk do me thonë që këtu i bëjmë neve dhe kalojmë letë, e shnosh për atje. Jo, jo. Allahu xhelle shanuhu një pjesë, atyre shka kanë bërë dur tona, na i kthen këtu. Ne ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam jem të obligum ta thëmë vërtetën dhe t'i orientojmë njerëzit ka ajo, ka vërteta. Kur themi jemi të obligum, nuk është kjo në dëshirën tonë. Nuk është kjo se ti po deshte i thuash dikuj e ke gabim, apo po deshte nuk e thush hiç.
Kjo nuk është dëshirën tënde. Kjo nuk është po du apo s'po du në ti thëmë dikuj e ki gabim. Jo, e ke obligim. Se për ndryshe, në gjë ajo që ka thonë pejgamberi alayhi salatu vesselam, nëse njerëzit e shofin zullumçarin, tu bo zullum. Çfarë do zullumi? Çfarë do padrejte? Dhe nuk shkojnë me kap për dore, me largu për ati zullumi. Ndoshta Allahu xhelle shanuhu i kap edhe ata bashkë me ta. Pa ndoshta Allahu xhelle shanuhu i ndëshkon edhe tjertë për ato që ka njerëzit nuk reagojnë. Nuk ishim duhet qenë neve ymeti ma i mirë, si kur mos ta kishim pas këtë veti. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Urdhëroni në të mira dhe ndaloni nga të këqijat. S'kishim me pas këtë veti sikur. Dhe nuk ishim kanë të nrequr, e të përmisum, sikur muslimat mos ta kishim pas këtë veti gjithmonë. Andaj kjo na ka mbajt neve. Sepse ne jemi ata që urdhnojmë nga e mira dhe ndalojmë, largojmë nga e keqja. Pra ato që ka pam neve këtë ditë, është për të na ardhur keq të gjithëve. Është për të na ardhur keq të gjithëve. Një i vram, sa të plagosëm, edhe ato me pluma qërë. Po i thojnë pluma qërë. Merë dikush kalashin apo gulinovin, qëtë në Balkan të vetin, apo në bërë të vetin, puna ti i ku, edhe në gjumë djath e të majtë. Vjetë shkoj një djallë, 2-13 vjeç, si vjetë nuk pëti sa vjetë patë ky, edhe ky shkoj për plumit qarë, edhe në motë, dhe kur i shofim neve këta, udhëheqës si tanë, ta shjo të mirë, para zgjedhjeve shumë të mirë, ta shjo të mirë. Kur i shofim me politikat e tyre se çka bëjnë, nxisin sa ma shumë, barut shtin vendin tonë. Se dikujt pas këti baruti, po i hez biznisi. Por që helmohen njerëzit, që i shkojnë gishtat e durt. Bile vjet, njënit i shkojnë edhe organi gjenital. I ka kris në gjep. Gjitha këto domet që bëhen, për hirt njënit që e bën një biznis, kush është ai ata e din, hynë gjithë ky barut këtu. Dhe kur e kam vlerësuar ato tonet barutit që kanë hinë këtu, dikuj ka 3 euro barut për kokë banorit e neve, për atë natë. Edhe nonën tjetër këthemi dhe thojmë, valla fukarallëk në Kosovë, valla papunësi e madhe. Gjynahët bin fukarallëkin, këto mës të harojmë. Gjynahët e bin fukarallëkin, ka thonë pejgamberi alayhi salatu vesselam, innal abda yuhramu rizqa bidhanbi yusibu. Njeriut i bëhet haram risku i tij me gjunahin që e ka bën. Transmeton Imam Ahmedi. Njeriut i hiqet risku, i bëhet haram risku me gjunahin që e ka bën. E tash në me marë, me analizu këtë hadith pejgamberit a.s. Në këto ditë tona të sotit, shumë është letë. Shumë është letë. Thuhet për disa, prej 200 dhe 1000 euro, për natën e vitit ri kanë harxuar vetëm për këto eksplozive. A është kjo hadith as është? Ta shkosh në shpinë e ti, edhe tjerve, dikush 200, dikush 50, dikush 100, bën vakis kanë buk më hangër. Se kret ato që kanë pas, qoftë nëse u kanë qu gurbet gjit, e kanë pas qefin për atë natë. Pra kret kanë shku për atë natë. E tash është janari, 31 ditë. Çka bën ai këtë muj? Ja vlen, si mas tyre, ja vlen që të hekish tën muin, të knaqësh vetëm një natë.
Ato që ka i shofim neve nga këto eksplozivat që i bojnë, është e natyrshme që fëmija tanon më shumë ka ajo. Fëmijë e shes si lodër. Vesh ku po i shofin të mëdhajt, të shumë, mas shumë të i mas tyre, se sa fëmijët, kjo është më çudit. Njeri martu, baba i fëmijëve, del bashkë me fëmijët. Knaqet. Këti shka mi thonë? Cilën kategorit njerëzve mi shti? Prandaj nuk janë burrat, ata të cilët i shofim neve se u ka dalë mjekra apo musteqet, apo që janë bo prind. Po burra janë ata të cilët i kanë vlerat vlera dhe pa vlerat i kanë pa vlera. Nuk është çdo njeri që është bab, është pjek. Është gabim. Është gabim. Sepse cilën furë pjekaj? Ku është pregadit? Ose në kohën e komunizmit, ose demokracisë. E po tjetë në furën e islamit, a i do del tamam. Po jo, o pjek, ose në komunizm, ose në demokraci, andaj e shofim neve aton të ban, lloj gjëra. Edhe gjestet e fëmijëve. Pra kur të nalim ja bëjmë këtë analizë kësaj nate, është një, se fundi i çdo gjunahi është i dhimbshëm. Ajo që thamë përpara, fundi i çdo gjunahi është i dhimbshëm. Allahu xhalla shanuhu, se cilin njeri ka mbjell ndjenjen që ai mas çdo gjunahi t'i vjen keq çka po bën. Nuk ka njeri në botë që e bën një krim, që e bën një gjuna, edhe me ato krenohet para krejtëve. Jo. Sepse Allahu xhalla shanuhu nuk ja ka mbjell shpirtin e tij. Jo vetëm te njerëzit. Shkojmë edhe te kafshët. I keni pa macën. Maca, një krijesë kjo. Por zëj diçka, e keni pa që shpalohet me njëherë. Ose po krisi diçka, po ra diçka, me njëherë palohet, e një se kur boni aja diçka. Edhe nëse nuk e ka bo. Kur bëhet diçka, është e mbjellët e çdo kushi, ajo ndjen që me një mas asaj me njëherë, me ardh keq. Nuk janë gjunahat që i bën njerëzit as leta, siç mendojmë neve. Por kur vin ato një mas një, pra dhe këto mos të harrojmë. Kur vin ato një mas një dhe trashën, është shumë vështirë që njeriu të tërhiqet prej tyre. Jo se nuk ndjen keq ai, ndjen keq, po atë është i mishnum, atë është i lidhur me to, sa që ju kanë botë mira. Dhe nuk mund tjeton, është i varur prej tyre. E neve kemi pasoja të shumë të cilat kanë përmendur dietarë dhe thojnë pasojat e gjunahave kalojnë 60 pasoja. 60. Nuk mujmë neve me një gjumat gjitha t'i përmendim. Mi përmendim ato. Edhe jo gjitha shka e kapin njeri në ahiret. Se të më tregu për se cilin gjuna se shka e gje atje. Por, ato në përgjithësi që kanë përmend dietarët janë këto që neve veç përmendëm humbja e riskut, kur bëhet risku haram. Tjetra është njeriu t'i bëhet jeta e vështirë. Ndryshe nga ai që ka zgjedh rrugën e Allahu xhalla shanuhu. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Dhe ai që ka dro Allahu xhalla shanuhu, frigohet atij Allahu xhalla shanuhu i jep rrugdalje, i jep zgjidhje. Tjetra është ai i cili bën gjunahin, është i poshtruar para Allahu xhalla shanuhu dhe para njerëzve. A ka ndonjë që bën gjuna, qoftë në zina, qoftë në alkohol, qoftë ku qoftë, që i thojnë tjerë t'ja rrejhin shpinën, i thojnë bravo të kaftë. A ka? Si e shojnë një që e bën një gjatë të tillë? A është një sikurse një që nuk i bën këtë gjëra? Vallahi neve dim ala njerëz që ka 30 vjet që kanë vdek, përmendin njerëz në mes veti, i kujna je për ti ku i thojnë nipit, për shembull, i thot i filonit. A nipi filonit koka? Po vallahi ndershëm bëu 30 vjet, 40 vjet ka vdek. Ja përmendin ndershmërinë e tij. Po sikur ti shkon i rrugëve, ti shkon
i alkoolit e i zinas. I kuna jebre, ma zama keq. E nuk ta thot nështë ta. Apo a dëgjove në i fjallë mirë për ta. Po shtrohet në dynja, dhe po shtrohet para Allahu xhalla shanuhu, wa man yahini Allahu fama lahu min mukrim. Dhe atë që Allahu xhalla shanuhu e po shtron, nuk ka kush që e nderon apo e ngrit. Tjetra është gjithashtu që e bën njeriun pasi pasoj pra të gjunaheve, është edhe frika. E keni pa një që bën gjunahe, gjithmonë rrugët, mos po mshe ky, mos po mshe ai. Kur e shen rrugë, mundohet me ndru rrugën me i këtë tjetër anë se e ke pa dikun. Gjithmonë me tut, gjithmonë me frikë. Mos njerëz për e shofim apo gjërat e tjera. Edhe të shumta janë tjera, cilat neve nuk kemi kohë pra ti përmendim ato, po është e mirë t'i kthehemi asaj gjenerate të parë. Cilën pejgamberi alayhi salatu wassalam e edukoi sahabët edhe tjerët pas sahabëve. Shokët e pejgamberit alayhi salam dhe pas shokëve të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Sepse neve nëse dojmë të jetojmë islamin, patjetër duhet kthehemi te ata. Për të pa ata si e kanë jetuar islamin. Nëse jemi neve e jetojmë islamin, sikur sa ata që kanë jetuar, jemi në terezi, jemi në rregull. Po që se lypim neve islamin, sikur do që po mundohen të na bojnë ato neve një islam modern, islam modern është që kjo çka po lypin ata pi neve, ta bosh vitirin me tjerët, ta festosh festat e tjerëve, të rish ulët me gjunaçar, me zinaçar, me të pandershëm, me ato. E kur shohin ty që pi bën çdo gjona, po rri me ta, po bën, ti je modern, ti je super. Ti je që po lypin ata. Apo ndryshe nëse i lufton, i urren, nuk i don, ti nuk je musliman modern, ti je ekstremist. Shkojnë edhe më larg, ti je terrorist. Po, këto i kanë çka? Ato na i bëjnë neve çdo ditë. Thot Hasan el-Basri, shpirti është i prirë nga e keqja. Pra mos të harrojmë neve ato, na nuk përkërkojmë prej njëri tjetrit, bëmi me laçe. Nuk përkërkojmë të bëmi me laçe, se së ne bëjmë ato. Ama kjo veti është e njeriut, shpirti ka prirje nga e keqja. Kështu Allahu xhalla shanu ke kriju, për ndryshe s'ki shkua në hiç ka keqja. Por, për thot një fjalë, fejn asat ke fita, nëse ajo të refuzon ty me dëgju, shpirti, edhe ti refuzoje me ngu ata. Shpirti ka epshe, ka nevoja. Nëse ajo të refuzon ty me dëgjue në ibadete, në rrugt të Allahit, edhe ti refuzoje ato ku ajo të shtyn. Mandej thot, le të jetë gjithmonë e parja primare për ty, që ti ta frenosh shpirtin. Tjetet e para gjithmonë për ty, ta frenosh, ta kap, ta ndalosh gjuhën. E gjithmonë kështu thot, sikurse një kafsh, kur e kethet frenat e saj në dorë dhe mundosh ta ndalësh, ashtu bën edhe ti shpirtin tënd me frena. Frenoje, ndaloje. Kish pas shkuar një njeri, në fakt një rob, të punu në tokën e një zotnijës ti, edhe kish dhone grun, mjell e grun që të arë. I kish pas mjell grun, në fakt jo, kish mjell thekën, edhe kur peshej zotnija po del, thekni po del, tha o jaran, atë kum thonë që ta mjell ish grun. Tha unë, tha mjell e tha thekën, me i mytë se mos po del grun, ky robi për thët. Tha o i trash, ku ki pa ti tha, me mjell tha thekën e me dal grun. Po dhe ti tha ku ki pa tha, me mjell tha gjynahe, e me pas shumë dhe me i mytë të Allah se ta falë Allah. Pra në gjëra që njerëzit njetë mendojnë me gjynahe, kanë me pështu të Allah Gjellëshanu. Tu mjell thera, me ndonë me kor grun. Jo, qka ki mjell, ki me kor atje. Këto e në fjallë cilët i kanë përmendur, pra djetarët tjetra është, ka qenë i farë një prej djetarëve gjithashtu, me emrin Tavus, i cili ishte shtrirë në shtëpinë e vetë, dhe po falët gjithë natën, po e zë sabaj, po e falë edhe sabahin, edhe pithët, të më vetës për drejtohet, duke thonë se saher e kujtoj thët gjehenemin, gjumi po mik nga sytë e mi. Nëse njeri ju donë t'i largohet gjunaheve, le të kujton atë vend ku gjithve në pret. 2 i kemi në, nuk ka tjetër, 3.
xhennet ose xhenem. Janë dy rrugë këto. Atëherë të kujtojmë neve ato se çka po na pret. Një njeri kishte shkuar te Ibrahim Edhemi, gjithashtu një prej dietarëve dhe prej ibadetxhive të mëdha të muslimanëve, po i thot shpirti, po ma do gjunahin. Pra shifne njeriu nëse do më largu gjunahit, çfarë forme. Jo vetëm atij që e ka dash shpirti, çdo njeri që ja dash shpirti me bot gjunahin. Por ky ka shku për ta lyp ilaçin, po i thot, më trego diçka që ma hek ato. Çat çef, çat dëshirë që mi bot gjunahet ma hek. Po i thot Ibrahim Edhemi këto fjalë. Nëse don ti thot, ti bosh gjuna Allahu xhalla shanuhu, mos hapi riskit ti. Apo do mi bosh gjuna Allahu xhalla shanuhu. Këtë të mira që i ke para veti mos u shfrytëzo. A ka dikush tjetër që krijon kësi gjëra posa Allahut? Ku ke më hangër? Andaj pi drejtohet, pi thot Ibrahim Edhemi ky njeri po thot, po ku më hangër, ku nëse sa riskin e Allahit. Atëherë thot mos i bën gjuna. E dyta pi thot, nëse do më bën gjuna, mos banon tokën e Allahit. Kto që ka kriju Allahi, shko dikun tjetër bën gjuna. Po thot ku ka tokë tjetër që u shkoj post tokës Allahu xhalla shanu. Atëherë thot mos i bën gjuna. E treta është thot, shko bën gjunahin me një vend ku nuk sheh Allahu xhalla shanuhu. E thot, a ka vend që Allahu xhalla shanuhu nuk më sheh? A ka vend që Allahu xhalla shanuhu mund t'i fshifemi na? A ka vend që neve mund t'i bëjmë gjunahet e Allahu xhalla shanuhu mos na sheh? Andaj pi thot, po ku mundemi t'i fshifemi ne Allahu xhalla shanuhu? Që nuk ka që i fshifat as gjon aty, as në qiell, as në tokë. Atëherë thot mos i bën gjuna. Mandej pi thot, e katërta, kur të vjen thot meleku i vdekjes apo vdekja kur të vjen, thuj vdekjes, më vano derisa të pendona. Momentin kur të vjen. E ne muslimanë jemi e dim se kur vjen momenti, s'ka mu shtyje, as mu vanu. Çaj është moment? Thuj vdekjes, më le edhe pak se po du mu pendu. A mund shmi thon? Jo thot, se ka bon, kush ta asnjë e bëj. Thot atë mos bën gjuna. Edhe e fundit i thot, kur të vinë me laçet e xhehenemit më të marr. Refuzoj, kundërshtoj ata, thuj s'po vi. Thot, po kush mund me bë me ato krijesat Allahu xhalla shanu të fuqishme? Mi ju thon që s'po vijon me juve. Atëherë thot, mos bën gjuna Allahu xhalla shanu. Pra janë këto gjëra pesë cilat duhet i kemi parasysh neve në jetën tonë, në mënyrë që të kalojmë këtë jetë dhe jetën tjetër me faqe të bardhë. Edhe diçka për fund, një fjalë edhe me këta po përfundojmë. Thot një prej dietarëve, kur mos shiko gjunahin që po e bën sa është i madh. Po gjithmonë shiko se kujt po i bën gjuna, sa është i madh. Mos këshir me vrat dikun ku ka më e madhja. Me bë zina, me pi alkool, ku ka më e madhja, jo. Shiko kujt na pi bën ato. Kush është më i madh? Allahu xhalla shanu apo do gjunahe? Po gjithmonë shiko ka Allahu xhalla shanu. Ne po ham pi riskit ti, po banojmë tokën e ti. Po shfrytëzojmë të mirat e tia. Wallahi, një njeri më na bën një të mirë. Mundohemi mja kthye me 100 mira. Njeri, insan. Kojshi, shoshni. Ha? Mundohemi 100 herë mja kthye më shumë me më të mira. Po gjitha këto të mira që i shfrytëzojmë neve çdo ditë nga Allahu xhalla shanu. Ajrin që e thithim, bukën që e ham, ujin që e pim, të mirat që i shfrytëzojmë. Si mundet njeri prap t'i deri dhe të thotë Allahu xhalla shanuhu? Ti thotë Allahu xhalla shanuhu jo. Një namaz për kërkon Allahu xhalla shanuhu për i teje 5 herë në ditë. Jo me një herë. Distanca. Nëse i përmbledhim gjitha ato, sa të merr pi ditës tënde? Një macchiato me dal me pi 1 sahat. As pak ti. Një loj futbollit me shku me këshyr 2 orë. Ne dhe këtë të ibadete, gjys ore nuk dalin. Gjys ore nuk je i Zotit mja përkushtua Zotit tënë. Jo për xhenetin, e me ikë për xhenemin. Edhe pse ato që duhet të lypim neve. Po vetëm për këto të mira të dynjas. Leri ato njerë. Po çka kur është xheneti kur e kujtosh me të mirat që kanë ta? E çka për xhenemin kur e kujtosh me të këqijat që janë ta? Pra një namaz nuk je i Zotit me bë? Edhe nesër del para Allahu xhalla shanuhu, edhe mundohet njeriu të thot arsye? Çfarë arsye ki para Allahu xhalla shanuhu? Koha? Cila kohë? Cila kohë? Ajo kohë që ke ne të pi macchiato? Ajo të ka pengu?
Cili njeri është që punon 24 orë? A ka në jo? Në botë nuk ka. Po edhe si kur të ketë, a ka nevoja për të shkuar në WC, për të hangër, për të pi? Po, për që s'ka nevoj? Ku e gjetë atë kohë për këtër nevoja? E nuk pe gjetë kohën për nevoja shpirtërore? Për shpirtin e vetë? Që ka me dalë njëse për Allahu Gjellëshanu? Vallaj është shudi me insanin. është shudi me insanin. Allahu Gjellëshanu po lyp gjërat leta. Nuk janë tranda, nuk janë vështira. Nuk pe dim pse shojnë ka stirë namazin. E pse bashkë namazi? Sepse po unres namazi, nresën punë tjera. Por s'pat namaz njeri, nuk ka asgjë. Këtë tjera të vinë të prish. Këtë tjera të vinë të prish. Një gjuma, sa herë ha në buk në ditë? Sa herë ha? 3, këtë 4 ka. Që s'pele njeri një javë? Gjuma më hongër dhe buk. Shka gjatë njeri? Si mund të taj trupi ti tjetën? Njëtë është edhe shpirti. Nëse 3 herë ditë ha në buk për me majtë këtë trup, shpirti kërkon 5 herë ditë ta ushesh ato me namaz. Për gjithë javës. Ne nuk jemi si kur tjertë, që i bëjmë ibadet dynjas, e bankave, pareve, për 6 ditë, edhe gjumon vina këto, mashallah. Ne nuk jemi si kur ata që shkojnë, i bëjnë ibadet bankave, pareve, punëve. E ditën e dil, shkojnë i bëjnë kinse ibadet Allah Gjellëshan. Ne nuk jemi si ta. E kem normal një gjuma, e cila në bashkon për një ditë, një javë, për një herë një javë. Po, vakte tjera, mund t'i falësh në punë, mund t'i falësh në shtëpi, në rrugë, në udhëtime, kudo që je. Prandaj namazi është forma më e madhe që neve i thëmë Allahu Gjellëshanuhu, faleminderit Allah. Është forma më e madhe, më e lartë, që jemi mirënjohës neve Allahu Gjellëshanuhu për këtë mirat këtu edhe në botën tjetër. Lutëm Allah Gjellëshanuhu të na përmirësoj.